Ku ma? Të duani, qa bo tjerë? Lele. Ku jeni more? Allahu ju rujtë juve kush na uron fjalë të mira po. O milet. A jeni n'terezi a jo? A? Qa botë? I sekund, braze, më rri këtu se erdha, i sekund, që mos jesh pjesë e budalliqeve, se kam ca gjona me ju thonë këtyne horrave, këtyne gangsterave të lindur. Gjagjëza, po tash duhet me tregu gjithë gjagjëza se gjagjëza shkon me gjagjëzën, si quhen të fjalët e urta. Premten kena me nxjerr kongën për babën. Do me thonë o kongë për gjithë baballarët, jo veç për babën tem, po është kongë shumë e fortë. T'i lem budalliqet, që ose do me fol për muzikë. S'ka. Qa bo tjerë? Le, pash zotin veç mos përmendni emra kështu. S'pjellë që është se i ke vra prej këtu, pash zotin. Duhet me lënë pastaj edhe lagjen. Gjithë komentoni tersi, tersi. Gjithë tersi, tersi, komentoni tersi. Nga e jo të kundërtën tersi. O, zoti i madh. Ç'na ka gjetë e qia motër. Gjithë tersi komentoni. O, zot. Po, më po. Ma mirë le, le. Ju ka djeg shumë konga njerëzve. Edhe që ja rëp gjithë to rrëmuje, gjithë to budalliqe për se si kuptoj për ça i bëni. Po ju e dini më, ça ta bën goja, s'ta bën askushi. Jam plak brezër, bëj 40 me 15 qershor. Shyqyr zoti që e kapa 40-shën. Do i të hap byrek dhe me qela për herë të fundit, se nështë ta kapi, se kapi 40-shën. Po qa ti bësh? Qohen, qohen s'ku pillë një të bo gjithë. A kupto për shumë ti bëj kongë se kema asnjë diku i djeg, del tjetrit bën. Ta, me të thonë drejtën, këta janë rritë me kongë tona, a kupto, tash kur kena dalë në 2006, para me nuk janë kongë ta s'ku pillë qatë. A kupto Arkimedin, ku kanë qenë këta. Me thonë llogarit e vetë, kur kena dalë në 2006, këta kanë qenë A kupto, këta nuk ja vlen as me i sho, a kupto se këta Nonat i kanë moshë teme, plus 40, a më kupto tash nuk ja vlen as me hy nga ajo pjesë, po pash dje live-in e gangës, ishim aty, të e njekë. Edhe boni përshtypja e Bireku. Gango. Gango që ti thush Gango, Gango s'rri dot pa mu, a kupto, Gango s'rri dot pa më përmen. Gango diskuto që kena vjetë 2015-ën, ashtu në 2008-ën, diskuto mua bere, po kena vjetë dhe që s'kena bo tashi, të vegjele. Po që s'kena bo, më kupto. Si rinia kur kanë qenë shoqënia të vegjël tash të diskutojmë çka kena bo të me diskutu ne çka ka bo Gango i ri. I bie po të forta ka bo s'bo. Kupto. Thjesht Gango nuk rrezikote, nuk vidhte dot. Kishte bezdi me vjedh, i këte vrap. A kupto, Gango shyqyr që më ka falë, sepse e vërteta është e kam falë unë atë jo ai mu, se Gango e ditë vetëm njeri që ai që nuk e ka problem për asnjë jo mund dhe e di shumë mirë. A kupto, Gango ka qef diskutoj muhabetet, budalliqe që kena bo në adoleshencë, sepse kur u rritëm më shumë nuk i ra, ne nejtëm më shumë në adoleshencë. Këto janë syze luksi, vlla, 1.3, jo, 250 euro. Edhe nuk rri dot, kështu që edhe unë Gango nuk po t'injoroj, se as unë pa të futë edhe ty diku nuk rri dot. Faleminderit që më fale, a kupton? Ta di shumë për nder. Edhe të dy kemi lujt 5 kaç. Mos e harro. Të dy kemi lujt 5 kaç edhe vetëm 5 kaçin s'ma ke mësu dot. Edhe deri në maç ngecja ku i dush. Kështu që vazhdo bë muzikë, ec mirë me muzikë, ec përpara, lej budalliqet, bo lek, mos të kapin euforia y direkt në live y ti e di ça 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 bo ti e di vetë punët e tuja. Je i mirë, bo me qesh, edhe edhe kaq, vazhdo përpara. Mos u mërzitni, puna ka pare, se u bo shumë e madhe. Ajo i muhabet ka doli nga hiçi. Edhe prej ka pare t'ja qinë motrën mërën u bëhet me 40 sigurima për i fjalë, është thjesht shaka lali, nuk është fjalë koti, a më kupto. Nga fjala ka parë u, u mobilizu, a më kupto. O, thjesht shaka, sigur bëhet i shaka hedh në i fjalë kështu të fina, do ngelesh në timon, do ngelesh në live, shtatë kongë që ke thonë ti. I bie edhe ne të mbyllshim në shtëpi nga ça the ti. Po nuk u mbyllëm se e dishim që bëjshe shaka me ne edhe ne bëjmë shaka me ty. Qa ka pare, mos u bë budall. Ka parë për ty, kush është ai që të del ty para, qa fleti, ti e njëshi. E kupto. Edhe po TRC e kem pas emrin vllashka. E mba men shumë mirë ti. Për ty, më kupto vllajnë tatë. Nëse për ty kena vetëm gifte, aviona, TikTok univers. Jo për kështu gjonë është. Edhe ti e di fort mirë Gango që mu nuk ma kari për asnjonin në Shqipni, e di fort mirë tregoja edhe këtyne. Edhe bën mirë që s'merresh me mu. A kupto? Që ke thonë s'merr ma të së llogarisë, se ti e di fort mirë, po ta them në mënyrë konfidenciale që mu nuk më ha kari për asnjë, a kupto Arkimedin. Është shumë e thjeshtë vllaçko. Edhe luje peskaqin si që duhet. Mos u mundo me ngec dera ma që askujt ec përpara. Mos hap luftra që s'duhet me i hap. A kupto? Edhe vazhdo dil prap. Ska, aty të ka ngel kaseta. Te Belgjika, te ec përpara, fokusohu, ec përpara, bë muzikë. O Hudra. Hudra a.k.a. Vole. Po qa ti bësh me këta, o vlla? Shka si është muhabeti, o se jo, TikTokut, se unë, udrat i majmë në xhep për mësysh, këto është një shprehje shkodrane, udrat më ta moqa i majmë në xhep për mësysh, mos me na zonë mësysh. Kështu që vazhdoni bëni muzikë të forta, unë i kam një dy disa në dritare, veç pres mi lëshue, po nuk i lëshoj, i kam kush ta kryn bythën, se për disa ju tregoj unë e juve, gjithëve, po flas për gjithë këto. Kështu ka ardhë puna, më kupto, me që e keni lonë për muzikë, me fol veç nëpër muzika me njëni tjetrin edhe veç nëpër live, po flasim nëpër muzika, mos u prekni, a kupto Arkimedin, me që e keni lonë nëpër muzika. Kështu që unë prandaj kam dalë se të kam një gjuhë të thonë, o shteti, ka fol stresi, kështu stresi ka fol fjalë pa lidhje, ka pari leni shtetin, gjithmonë o shteti, o Edi Rama, o e, o ky. A më kupto. Edhe po ju bëj thirrje për nder të familjes gjithëve. Se në qarkullim jemi na nuk jena budallen se nuk digjem na për legena. Ë Leni FNSH-tër operacionalja nëpër koncerte, a jeni ju që të vritin nëpër kongë, se kam me Klevin këtu, se Klevin se llogariti, asë se s'merrem me to me muzikë me Klevin. Ju tjerët, FNSH, operacionale, e qia motrën. Po ka i koha, dini si dikur, vlla, ka pas lezet grupe me grupe, shok shoqni me shoqni për batën. Leni kot, jo, qia rap tre polic me veti, dy me veti atje, nëse në kara me bo, mu rraf me polic. Mëse që një motrën, nuk shkon e muhabet. Dini o vlla, si kishkena dalë dikur, grupe me grupe. Bravo i qoftë. Edhe, Jem të një shumë fjalë, vari kardishe, e pash një video, kishte hedha e spjellë që që ka i Fatmiri, në koncert Magic. Se në Magic gjithë dalim kënojmë Magic, ti e i vogël të shike dalë me kënua. Po të them dy fjalë ty jo, Fatmir. Se ki emrin e, për moshë që ki e ki emrin fiks, Fatmiri. O Fatmir, Berdica, nga jete se ti s'ke lidhe me Dobraçin ish, se kur kam najt, e kur kam pas shkune në për Dobraç, ti s'ke pas lind hala, se ti e qefli, ke idhuj, a më kupto, edhe mos fol në emër për intrigave të robëve, a më kupto, mos i me përmen Dobraçi ti qinë rob, se mos mi qinë rob Dobraçi, se kanë hangër bukë të unë dikur, edhe unë kam hangër bukë, po ty personalisht qofë se ke pas me mu, ty personalisht ti qita në rob të shpisë mërë qërë kari, se na keni bo a më kupto Arkimedin, edhe ty personalisht qofë se e ke pas me Arkimedin. Le Doblaçi, Kirasi, apo Rus, lagja Rus, apo në Perash, fol në emër tanin o dak. Me Arkimedin, nuk të fol në emër, unë e flas në emër të Arkimedit. Nuk dal unë të medreseja me thonë ti shi rop medreseja. Se di me shku edhe në Mirditë, them ti shift rop Mirdita, di me shku e Le gjendje ku rrin hutanin, s'ki pse qihesh në hutin tjetër. A kupto? Këto janë tekstet e kongës reale, vlla. Unë nuk e mbajt as me atë lagje, as me atë lagje tjetër. Unë e mbajt, qashtu si kam ditë me punët e mia, me njoftësitë e mia, a më kupton? Kështu është. Po më vlla, jo me mu e ka pas. Ky varikarsi. Po çera më janë çu varikarsi, ata kupto ti qia mote ka 22 vjeça, biroj ç'biroj. A kupto? Se s'deshëm vetë, se aty ishim, edhe kur doli nga Magjiku, po ça t'i vojmë aty në të FNSH-s, se ti zonë mjerë shoqnisht, ti tregoj unë. Ne i kemi gjithë shokë miq, po s'ja majnë krahun askujt. A i të më kuptue, si është muhabeti. Rritu dhe pak, ti 22 vjeçari. Je shumë i vogël alo qet buza tamël. Unë e pres me dit, po... A kupto Arkimedin, je shumë i vogël ti. Jeni pilluca të vegjël ju para babit. Kështu që funi në emër tuj, kur daç me thonë, thuj ti qindro filani dhe shumë rregull jena deri këtu. Jena krejt rregull, them po, ky filani më shajti mu. Po jo kunjat, ti qindro Deblaci, ti qindro ta Eleni ato. S'kam punë me asnjë se si unë kur jetën time s'kam fol për krahina, as për asnjë. Jam Arkimed Lutshaj, me gabimet, me të mirat e këqija, pasha Allahun përveç Allahut si të me kërkuj edhe me fol herë tjetër, bëni mirë edhe ju tjerët, mos u mani në emrat gangsterave, jo ai, sa njoh unë, po unë e njoh të gjithë, po unë nuk flas fare, nuk dal live me thonë, njoh filan, unë i kam sekret vëllezërit e mi. A më kupton, doni luftë, luftë në pjellë të motrës, ma të mirit. Do një luftë, luftë më në pjetë motrës, kush të dalin për para, pa jeni kara jo, me që keni dasht me folë edhe në live. Unë prandaj si fsheti, se jam të leviz ndryshe, më kupton, me zër pres. Me zër jam të prita, më kupton, me zër jam ka pres të hasna njonin. Qa bëj? Do vetë brohem, a kupton Arkimetin, se ju pres. Në çdo moment. Edhe kështu mos thesni më në për emra tjerë. Folni jam filani edhe ec daku. Jo ai ai. A më kupto. Kjo ishte për këta që janë keq kuptue. Bëni si, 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 si burra në përkonge, dilni me shtet. Unë nuk e di. Unë të një jetën teme kom qenë kundra shtetit. Me ata shok, me ata shok, vlla, kupta, s'marr as FNSH me më shoqëru koncert, as Renean, as operacionanin, as në një drejtorisë, as në një komisariatit, a kupto? Do një luftë, luftë më pjetë motës më të mirë, kush më shpall luftë? Luftë më varikarsa të tonë, kush më shpall luftë? A më kupto? Na keni qafë kare, ju dojtë ju lejlej qeri varikarsa, bërë njoni, bërë tjetër, e marrë bëllë qera pampersa. Edhe ne dalim me shtet, a më kupto, i kemi shok, po nuk i morim për mbrojtje, se edhe ne kena shok, o vlla, sa dush, në shtet, po nuk i morim për mbrojtje në ata, asnjëherë, shokët, që janë shtet. Kështu që, e shefë gango, qa është bo? Po është bërë rromuj, dali, ki kujdes. Shef qa rromuj e bëhet. O, 88-a. Jo 44, po 88-a. Faleminderit që më dhe leje me ardhë me hangër byrek në Lushnje. Kam qenë edhe herë tjera, s'kan thonë shokë që ju vjezor që më kanë takue. S'kan qatë thonë ty, jam kupta. Se të i përtasësh dhe të si e keni taku, po. Kështu është muhabeti. TRC-ja. Kështu që, që ose do një me folë për llogaritje, nuk llogarit kërkush asnjonin, o... Po nga ky live që dola sonde, dola me jau shpjegu dhe gjona, se janë shumë intriga, shumë laskara TikToku, u e pe qaj boni ky, qaj, qaj shajti ky, shajti ky. Edhe unë të kam koncert, për shembull, me Gjik, do dal me Gjik, unë nuk do dal shaj, Ej, filoni, për qa? A kupto, këto i kena bona në 2009, 2010, ju skupila, pidi rubi lupshat veqet, es një para, laskarat veqet, mos u mundoni mu kap ju tashi në muzikë me ne, a kupto, es një para, rrini për parës, a më kupto, në qofë se ty të ka djeg terror njëshi, apo terror dyshi, unë nuk të kam sha, as më thonë, kush ma po dis një qifara fisin, a kupto, po të kam thonë, ty femna ta ma armën pa leje, Do me thonë leje, leje, do me thonë që është tekst varikarit, se femna nuk ta ma armën, femnën, armën e ma me veta, a kupto Arkimedin, jo femna, këtu, pastaj ju dili, kush ma bën dis një qi para fisin, qi katra fisin e qa dush ti, personalisht, kur dush, na, ta po shif na më që kur do, ta po na vjen, vjen vera koncerte, nëse ta po na mbyllet, A ja, e do morim qafë shumë njerëz, ai ka kuptu, po rreni e spjet që boni muzikë, esni për para, kara. Kot këta tash. Dolëm na brezat e ri, shife matu me nuk e diti qa o baruti i vogël, a kupto, e sa la në Evo 2007 e ke benzin, Evo 2007 a kupto. Tash ti folim i vogël, në Evo 2007 ke, me ke mori Audi tjetër, vjen të astiri merr në i pjellë aty të Santana, e dim lëvizet, me hi me bon tash ti Palermo në dytë, kot, me kam me qa me bon, unë e ka i bëj 40 tash me 15 qershor, mu kape këta qera që janë mo, mo, këta, këta janë, këta janë legena, mo, këta ta s'din as respekt, as ta janë, ta janë spjellqa, më skupjellqa të veqet, ta kupto. Po nejse, s'po japim më rëndësi, veç ja çova mesazhin. Ja kupto. Çova mesazhin tash, si ishin do gjona mu thana, kupto. Kur kam najt unë në për lagje që rrinë tje, kur kam hongër buk, a kupto, mër skupilli vogël, që flet në emër të Braçit, ti kam prit një gjys dikur ata, natës që se ka ditë kur kush. A kupto, sikur ton shkodran kanë hi kanë dalë me ta me njëri tjetrin, A kupto Arkimedin? Kështu ka qenë Shkodra. Po deshet, hajde bojmë shok se me di se nuk ja sheni hajrin me mu. A kupton, mos foli në emër të lagjeve tjera, ecni vetë o vlla se janë intriga të këqija këto pastaj, e kuptoni, nuk bëj intriga, me i me thonë. Po desha me të shpjegu dy fjalë ty o qerë, se të kanë tjere Fatmir, se pas ke ke dhe emrin Fatmir. O, tersi. Ec përpara, lej budalliqet se. Ta po të ndosh një tash që shoh një herë tjetër. A kupto, o me xhela, ku ka arrit puna. O met. O me xhela, këtu ka arrit puna. Që jam motën e iku xari. Byrek me mish hashim ne gjithmonë. Byrek me mish edhe dhallë merrshim gjithmonë. TRC-ja me volën e ke i udrën. Po TRC-ja me volën. Byrek nga aty. Nga aty masanej shkojshim te thertorja, bëjshim xhiro, tregote këtu janë bo këto. Por po, unë jam ai, unë po, por po, bash ai jam unë. Ai që dilte tek pull, por tek pull, po, tek pull, shpull, që ato që po, nuk, i, nuk e kishte emrin Dora Klevjot. A më kupton pastaj, kur erdha prej Belgjike, normal që do visha aty, se edhe po të jetoshe në fshat, në Karbunar, do visha të isha me ty Karbunar, se s'u ndryshim do pa njëri tjetër, ishim shumë ngusht, çdo gjë bashkë, edhe normalisht erdha nga Belgjika, e di fort mirë ti, i lash rrobat Tiranë dhe në orën 5 e gjysë të mjesit, jo 6, për herë të parë kur kam shku në Lushnje, kam shku te lokali i Dokës, kam thonë, ku e ka shpinë Klevjoli, ma kanë tregu, kam marrë sipër e të kam zgju. Lali erdha nga Belgjika, ke qenë me marrën, vllajin tjetër. Kjo është historia e dy shokëve që ta dinë për herë të parë se. A më kupto. Unë jo më. Ajo shoqëria vjetër. Edhe por kemi bo që ndame, po i kena bo, mos kena qenë tri adoleshenta. Kujtimet na vrasin, o Klevjol Ameti, nuk na vrasin shajtmet, jo. Po kujtimet na vrasin, jo të shajtmet. A kupto? Këto i vrasin shoqëninë, sot, kujtimet jo të shajtmet, barikarin, qa bon jo. A kupton, që ose do me dit, jo që s'të llogaris. Po për nder familjes, as fare, thjesht. Llogaritet se këta varikarsa që shajnë e hi nuk i din 25 vite shoqëri. A kupton, po më unë jam ai Arkimedit që thuti në përne, ka vjetë, ka qenë mashtruse. Po më unë jam, më unë ja, ai shoku që kemi fletë, e kemi ndru çorapet, e kemi ne. Po më unë jam, më unë, qa do me tregu tash, katë. Humor, I qifsha modën, i të bo mërë me këtyne me këta. A kupton, po unë jam ai shoku, vlla, që vjetsha. Ma me kur vodha çiçën, po preqet e bilardit, se s'kishim asi lek, thash lali, po shkoj unë e bëj unë punën, s'kishim asi cent, shkova, rrezikova, ishte po bite borë e erdha me lek. Lali e bona punën, thash, unë jam, sikur shok që dalin në emigrim, sa shok si na dalin në emigrim e kanë vjedhë e kanë. Unë jam ai shoku, vlla. Po më unë jam, qa deshe me tregu? E kupto. Se keni dalë gjithë të bon gam gam gam. Unë jam ai, edhe do jem. Po i njëjti thjesht lëvizim ndryshe tashmë. I na rrit mo eksperienca të bën mos me besu mo në asnjë, me lëviz ndryshe. Ti e di lali, hajduta ti në shpi. Unë nuk më ha kari fare, që ta dini gjithë ju, ne kam përgjegjësi, ja qi motrën ma të mirit, a më kupton, nuk më ha kari për asnjë me tregu drejtën, More ja qi atë motrën më të mirë, se më ka një truni, s'po na del një, që ta bojmë shembull, njerëz na kanë qa karin do dhe laskari. Po. Lali ka dalë dje prap, pa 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 pa, më ka pëlqyer se isha aty pa thjesht. Mos hap luftra tjera, po i them. Kushdo edhe ju që i keni shok, që rrini me të, Mësojni mirë. Ne s'kena ça i bëjmë atë njëni tjetrit me ose me ata që jena rrit, s'kena ça i bëjmë, është e vërtetë që ja rëpt. Kur e mendon s'kena ça i bëjmë me ata që jena rrit, po këtyne që i vjen era tash këty, kene këta i laskarojmë. Më kupton Arkimedin. Kështu që me 15 qershor për ditëlindjen time do i nxjerr kongët. Nxjerr kongën e babës tash të premten, kurse me 15 qershor keni surprizat. Po ja u them dhe datën nga sot. Me 15 qershor bëhuni gati. Nuk do dalin një kongë, as dy kongë, as tri kongë. Dalin shumë kongë me datën 15 qershor. Edhe Do bëhet nami. Diss. Jo, nuk i kam dissat. Dissat nuk kalon shoqnia mi këto dy dissat me hedhë, me të thonë drejtën, se janë shumë. Një është 6 minuta, një është 3, 4, 45. Kupton? Edhe veç po i maj. Veç po i maj, po i lej aty gati. E hodhe ti sot, më gjujte ti, nesërmen do ta hedh unë. Ti tjetri e hodhe, nesërmen do ta hedh unë, po mos më thoni pastaj e ki teprue, meqë doni lojë kongësh. Del një, në qatë karin, del një, unë njof këtë, unë njof këtë, del tjetri, se karteli jem kështu karteli, kështu del tjetri, karteli i tjetrit, që ja modën në vëllë, po kujt bëj hakare herë tek e fundit, kujt bëj rruhet kari se kush veti për mrapa tek e fundit herë, kujt bëj hakare, kur jam në punë time si bi një qa, kujt bëj hakare se kush veti për mrapa karteli, ti e di ka një fune? Nuk e dini, tash me ime të folën ty ku i kam misit unë, po s'i kam tregu kurrë se s'i tregoj. Se të mi majtë fshetë kartelet, o budallenj. Se të mi majtë çunat s'po me i djegë. Ata që bojnë për ty, e di unë kush bo për mu. Edhe nga burgu edhe nga jashtë. E kupto. S'du të mi nxjerr asnjëherë. Prandaj kam mi ju tregu që nuk më hakari për asnjonin, pasha zotin nga Saranda deri në Mitrovicë, ja qi motrën më të mirët kush ka punë me mu. Një, që ta dini. Dhe ju publik, ta dini. Ja qi atë motrën më të mirët nga Saranda në Mitrovicë, byrën, kush ka punë me mu. Kush më jep respekt dhe kush në rregull t'jena. Lali, ty faleminderit që më ke falë, e vlerësoj dhe respektoj vendimin tënd. Nuk do të vi te shtëpia, veç të uroj shëndet, qofsh mirë me shëndet. Për një gjë jam shumë i lumtur që ja ke ja dole. Dhe gjithmonë ke pas qef që ti kishe gjitha gjonat, se unë e di se ke qef vishesh bukur, të pasqyrat, ndrohesh, anej. Edhe për këtë më bëhet qefi se ke vujt shumë. Ec përpara, shijoje suksesin, Dëgjo Arkimedin, sa je, sa nuk je në këtë sukses. Prej moment, nuk je mo, prej moment je. Shijoje, ec përpara, lej budalliqet, bo muzikë mirë, bo kële, vishu bukur, bëj ato tekat e tuja që ti di une, edhe, edhe ti Lali e di që as për ty Lali nuk je hakari, siç nuk të ha ty për mua, as për ty s'të llogaris fare Lali, po ta them mënyrë vëllazërore Lali me që kemi mbyll punët. Sigur nuk të ha ty për mua, as unë për ty. Thjesht të uroj shëndet, të kesh shëndet edhe kaq. Edhe do të mbyllim kapitujt këtu. Më 15 qershor do nxjerrim kongët. Në pritje jena. Edhe inshallah ju pëlqej albumi. Më kupto. Keni mund çmen. Ça do? Lushnje. Lushnje. Ka djem të mirë Lushnje, o vlla, o vllezër në leqa. Ça bo, mileti ka, ka djem të mirë. E di unë Lushnje ju vjen gjithëve keq për situatën tonë, po ça të me bo nuk ishte Arkimedi që hyni në këtë situatë. Po. Shu është i ma beta. E bëjmë muzikë të fortë këtë ditë. KPT me KPT jam më vllaj, për jetë. Njerëzit i din, KPT for life, edhe trekëndësh for life, pse? Me këtë jam. Me ata që më kanë respektu do jem, gjithmonë. Me ata që s'kanë respektu, i qime e dhurojmë. A kupto. Gjithsesi, cili ka punë të veta, po, desha me jau shpjegu një dy tre gjana, se janë muhabete, s'na keni qa karin gjithë. Mos e merrni me stres. Dashtë Zoti, bëhet mirë, edhe Unë Lene maraton, lene ma vlashka se Lese Shumë gjona s'ka ndodhë se s'ka desh dikush tjetër me ndodhë për rrini mirë, pasha Zotin. A më kupto? Shokë e miq i kemi gjithë o publik, po ne nuk përzihemi me hallet e askujt. Se njani del thot mu man filani, tjetri man filani, tjetri thot man filani, tjetri mu mu s'më ma asnjani dhe nuk ma kari për asnjanin. A je tu kuptuar Arkimetin. Nuk kam hecën asnjëherë me në emër të gangsterave, kurrë në jetën. Kam hecë me babën tem, me miqtë e mi, me shokë që jam sot, këtu në lagje, edhe kaq, nuk kam hecën as filanin, as fistekun. Rregull o bad boy, shok e kom fishekun. Kështu që, kush të menon veç pak, do ta provojnë, do të marrin atë që meritojnë. Nuk bëhet fjala i muhabet. Ngelet për të pasë gjithë të folë. Thash dalë sot e që tregoj që nuk më ha kari fare për asnjonin prej jush dhe nuk ju llogaris fare. Për asnjë nuk më ha kari fare. Mos e rruni hiç për atë pjesë. O Nazar, ku je më Nazar, ta unë që zemrën. Qa me bo Nazar, vari karin e shef si shkoj situata. Zullumi fryet sa fryet, kur plas i merr përpara krejt, o Nazar. A kupto, zullumi fryet sa fryet, kur plas i qi motrën prap, i merrte përpara krejt. A kupto Laco që ja bëjshim? Aty kena dalë. A di pse s'i llogarisim? S'i llogarisim këta njerëz se si, si ju kena bo gjo, a më kupto, vetë kanë... A më kupto. Po 40 vjeç jam e të qifë deri natën, sa me qenë, 70 aq më ka falë Zoti tash, 40 do i bëj, sa me qenë. Sa tash ta ulim ata, ta zbresim ata çojmë. Ti 40, unë jam 40, ti thu jam 40, e ke mamin plus 40 ti. Që tash ti kështu kanë shku muhabetet, tash i zbas, i kanë mamat plus 40, mu është teme që janë onë. E ke mamin plus 40, ju që po të pengoj që jam 40 vjeç. Po e pate mamin plus 40, thuj më shkruaj një request në Instagram. Po s'e pate, ik mos komento këtu. Po ik pra tash. Edhe i përshëndes byrazerat e mi që janë në burg të Fierit tjerë, në burg të Vlorës, Kosovë të Lushnjes, Zapo, Komando, Edhe të gjithë ka i kena shok nëpër burgje, se kemi edhe shumë shok përbashkës të Ogango, budalla. Edhe i përshëndetje speciale shko për vëllezërit e mi, në Sambege, ku janë Prishtinë, e të tanë bashkë, terror për krejt vllaçko, e di që ju kam mërzit, edhe vëllezërit nga kom do vllazën në Kosovë, do të Maqedoni, nuk kam pas rrugë tjetër veç me dalë me thonë që nuk ma kari për asnjonin në Shqipni, luft, luft o vëllezër, as nuk dal mo, bëj lëvizjet i kam shumë të ndryshme, lëvizim ndryshe, me zor presim kush ka punë me ne, me t'ja qi familjen një herë e mirë, e t'i çojmë për pillë motrës, këta vari karsa, edhe unë jam punë teme, as nuk kam sha njeri, as nuk shaj thjesht i kundërpërgjigjem atyne që veç pak jo kam mundohen, se tashi thonë hajtë se këta s'reagojnë, po reagoj e po t'i qitën deknat, ku t'i kesh në vorr, e po të zonë këta po t'i qitën rëp, kush ka punë me mu. A më kupto? Kështu që vëllezërit e mi nga Kosova e Maqedonia, kurse i kam shumë, shumë, shumë burra, janë shumë, shumë, nuk kam aq burrni unë sa të me ta, nuk kam pas rrugë tjetër, vëllezër veç drejt për drejt. Terror për krejt, njerë kem li, njerë kem e dek, e se lan pa ja fshi krejt. Mirë? Gango 44, të uroj fat. Edhe shpresoj të shifemi një ditë. Të lujmë peskaç, kujt po i ngel derri maç. Kështu që po iki edhe une e pi spliff e pata bo gati syzet e luksit. Po unë jeci, kam i dallit, kam i, i ndryshim me ty nga, se nuk jeci me blind. Se nuk kam sha gjithë Shqipërinë, unë, kam, unë kam sha gjithmonë ata që nuk kanë sha, kam bo punë, kam ra nivel ty, ja u kom kthy, kështu si që jam tash në lajm. Edhe syzet luks janë Cartierat, që ta dini ju. Që kushtojnë nga një pikë sa e sipër. Blind nuk kam me dashtë e marr, po se marr. Kur të bëhen për blind, apo e merr vesh. Unë me blind nuk e kam, nuk, nuk do marr blind se kam sha gjithë Shqipërinë, a kupto. Blind robi bëhet kur është në asmëri, kur... Ti s'ke asë më vllaçko. Ti nuk ke vra ken, as nuk të kanë vra. Thjesht ti ke sha keq fare, aty ku s'ba mo situata, edhe prandaj ke sha njerëz me vedije, se të kam një gjujerë, gango që thoje, ata që i kam sha, i kam sha me vedije dhe si llogarisi. Dile gango pa blind, se nuk të vret kush sot, o budalla, të lali. Maksimumi të rafi, nuk të vrasin. Ke fitu imunitet, gango. Nuk të vret mo njeri. Pa mu këtë luftë dhe umbësh, ma e men që po të të Arkimedi. Thirri menjes. Tash, ja dhe modrë ty din partizan, se tash i të zbres jam partizan. Po të zbres të mami plus 20. Dit partizan. Partizan keni vërtet. Kështu që kjo është muzika, që aty ndodhë muzikë. Shumë shpejt ta po jau konfiskojnë dhe ata roje që i keni privat vesh. Se ta po jau konfiskon drejtoria, ta po i heq prej pune shumë shpejt ata roje që i merrni. Shtetin që e merrni ta po jau heqin prej pune shpejt. Edhe Elbasan frate e di, Elbasan e kam pikë dobët. Kështu që kush menon vlla që më sfidon, Më kupto. Se ne policin i marrim, po nuk i kemi roje. A më kupto Arkimedin, i kemi shok. Ata pinë me ne, nuk ndrin policia aty na pa, neve në koncertu bu bu bu, ata pinë, vlla, a kuptoj. I kemi shok, ne s'marrim polici me roje, asnjëherë. Se i kam pa, gango di punë të veta, se qa bo gango, ka hallet e veta, a kupto. Gango ka hallet e veta, ja di dhe unë hallet, ai s'mi di të mija, se unë s'kam aq halle sa ka ai. Edhe ai e di vetë, a merr shtet, a merr. Nuk kam punë me gangon, gjithmonë e, e nxjerri veç nga kjo gjurulldi e madhe ça po bëhet se i kemi lanë gjë, më ka falë, o vlla, shyqyr Zotit, se pa nxjerri kongë atëherë, hm, të tufina, po ka vite. Vari kari në rushë, vlla, se kam tufinën afër, se jam të vila gote, të tufinën e kam 5, 1 kilometër në vjetë, thosha që ja rob të vlla, kupto, kam edhe njerëz vdekun të tuf, në tufin, atje edhe shkoj me vizitu për shembull, i them, po më vret kush në tufin, o vlla, kupto, i hec fjala atit, i del konga mas 3 vitesh, edhe kur tham rom që e kam fal, thash, mu hoqi siklet i madh. Se normalisht shok se 27 vjet, shyqyr që më fali, a kupto vllajn. Fali, bravo i qoftë, e ka pasi burrat. Po pra, e ka bo fix. Po sa për muzikë i them, gango mos gabo, mos u bo si Tupaku, budalla. Bëj kel. Asi se kthejmë do, do të kohën mrapa, o gango, kështu që mos e maj kohën mrapa, kokën mrapa, ça ka ndodhi, ça do, maja, ça do ndodhi, jo ça ka ndodhi. Terror, terror, vrasje pa senzor. Unë nuk mërzitna vjen dita kur shoh televizor. I jenë mur, ora 3 e natës. Elfati, janë i krizë me ne Zapatës. Po, Këto deshta me ju thonë, e di që janë të m'ndjekë dhe nga burgjet, se shive se shumë intriga bonë edhe nëpër burgje, ju s'e keni idenë. Unë asnjëherë nuk kam intervenu, do me thonë, po ti o vlla pse e ma këtë, apo ti për shembull kur na shate ky pse e mashi, na e dim krejt se kush fryje, kush, a kupto, dijen sot, a kupto se, si thonë, ato që ndodhin jashtë e morin më shpejt vesh në burg, po ato që ndodhin në burg, e morim edhe në vesh jashtë. Është për diqira, është anasjelltas kjo punë. Është intrigë e madhe, nga njëherë nxitoheni, ju publiku nxitoheni shumë, e kam vënë, po i ka intriga shumë të forta. Më kupton? Unë intrigat s'i kam hungër kur dhe nuk i bëj. Unë po mund të më hash në besë, po më bëj intrigë jo se ta bëj intrigën me kur e shoh që do më bën. Po në besë kur ha tjetër s'ke ç'i bëj, ha edhe ai hangër në njëri. Gjithsesi, desha me dal nga tema, burgjet kështu janë. Edhe në burg i dinë se qa veprime shumë bëjmë ne. Kështu që ju horrat e hip-hopit, ju që bëni muzikë dapa di badup, sikur bëj dhe unë dapa di badup, mos u përzini horrat, leni horrat punë vet. Knoni për horrat, siç knoj edhe unë për horrat. A më kupto? Edhe unë knoj për horrat, edhe ju knoni, po mos i përzini horrat muzikë. Leni horrat me horrat. Ju të muzikës merrni me muzikën. A kupto? Horrat leni atje se sot ju hyp vetja në qef shpejt edhe i ditë apo ju maron qefi, ai të më kuptuar Kimedin. Kjo vlen edhe për mu. Unë i kom kalu që nga koha Lambo, se kongëve atëherë, kom kalu më ka hyp vetja në qef, rash nga kali, qosh, vjes, po ja jap si këshill juve, mos ju hypi vetja në qef, a më kupto. O, lule shtrydhe, ti popit. Kështu që mu nuk më përdor dot kush, as nga burgu, as nga as kush, se pa komenti, nuk ka shans, e kupton. Bu më jofin e din ku jetoj, 24 orë ku rri. Do thush ti pse s'del ti kafe, dal, unë po lëviz veç në darkave dal. 24 orë jam lagje, shkoj mirë me gjimnazistat e Partizanit, shkoj mirë me lagjen, me gjithë lagjen, aty më lidhën, aty çohena. Gjitha kushtet i kemi lagje, s'kemi nevojë me dal as në blok, as është kur vje vera dalim në plazh. Po i go file mos a qota një që shta mundën se po flasim. Atë me esmi ishin shoka. Ja. Kështu që unë s'kam punë me asnjë, kush mendon se ka punë me mu, ja qia të motrë mund pjellë. Kaq desha me thonë, më jau shpjegu për sonte që nuk më ha kari as për as si gangster fare, as hiq, kush mundon me bon keq mu. Vazhdoni. Unë nuk dal as me polic, e as me blind, se vjen turp me hy blind, e as me fare. Shofin e din lagja me qa dalë e gjithë. Kjo është pra e vërteta që deshe me i ditë, se shumë fismotër shkepur që nuk dim me i nda gjanat une, Klevioli, tjetri, tjetri, tjetri. A kupto? Mi nda gjanat. Ju e dini që ai e ka pjesë edhe pak humor, kur tregon budalliqet. Ka që se s'rri do të e pa minjoru, se fiks ta nuk kam dhe do që të kam minjoru. Normal, se s'rri do të e pa më fut mu, diku. Nuk e di si do reagoj kur takohen, kur të ta shifin a përballë. E di unë, do dali live, do thotë e di qa do të shtype, ty ta bëj kështu, e di unë, po, është ndryshe, çdo kush o vlla i bë planet e veta me shoqëninë, çdo kush, a kupto, e, do na shtypi me blin gangu. Po lali nuk hypen me blin kat peste, jo. A kupto. Kështu që rri me kom tokë, budall. O lok. O më lok. Ti du po. I që lok, jam live lok, tani po e mbyll, ta unë zemrën. Erdhe ti? Po, erdha. Pa erdhe për mua? Rob t'ja tash e mbyll, se pa ardhi shoku mirë, i mik i mirë. Kështu që ja u tregova të premten. Del konga për baballart, e kam boj kongë shumë të fort, jo veç për babën tim, po për gjithë ata që e kanë babën, edhe për ata që se kanë fatkeqësisht, do jetë i kongë realisht shumë e knume prej zemrës. Shpresoj t'ju pëlqejë, të premte në orën 7 do ta hedh këtë kongë, edhe do të vazhdoj me kongë të tjera. Terror Treshin do ta kem në bashkëpunim me Shfarosin. Kështu që Terror Tresh do ketë skena live, jo kongë. Mos e harroni, Stresi F T Shfarosja. Terror 3. Që se s'besoni. Gjithë kena gjujtje, gjithë kena miq, gjithë bëjnë, mund bëjnë nërë edhe për mu. Respekte për çunat e ligjit, s'kangsha zemër në shpaj. Respekt, respekt për çunat. Sinqerisht respekt. Përmeni emra se kush se bashkë për që ata i shkomenja i kam i shpia. Edhe... Kështu, jo mylla, unë Arkimedi, desha me jo thonë këtë fjalë që nuk më ha maja karit për asjanin. Ja qi motrë ma të mirët kush hyn punë të mia. Ndash futni tritola, e ndash po e lujmë lojën pa tritola, e ndash po e lujmë kështu, e ndash si të doni. Që jam, si kam pra kuj gjabë dhe më sot, vesh jam mundu spillshat e skupillshat në për cepe, në për cepa me hynë mes, që qa dushti, e me bo intriga, se krejt kush o marrë, krejt qa kanë pas e qa janë, janë mundu me spillshat me marrë famë për shpinë teme, po nuk ka si jau shi shpinën e familjes unë, tash jam mrapa. Zene se jena në 2006-ën, s'ka mo, jam kupto. Terror për krejt, natën e mirë, edhe e lam kështu si që fola. Luftë e luftë në pjellë të motrës shkof kjo luftë, kush do që t'jetë. Gango 88-a. Jo milet. Lali, vazhdo për para. Bëj ca këll, edhe na ço dhe neve në i këlle, kur të bësh lek shumë. Mirë. Unë tani s'po dalë se kam frikë, edhe do rri dhe këtu kur ta mbyll live-in, do rri dhe një 3 orë këtu s'të dalë. Hajde natën. Mos harroni të premten në orën 7 mbas ditës, du që të gjithë ta ngjoni atë kongë sepse realisht është kongë që kam ju ngel menje, gjithëve. Edhe herë po ja thon para se ta mbylli, luftë për krejt ka thonë Joni, terror për krejt, për ideal të partisë. E kush na ka inatin ja qishim rëp të shpis. Hajde natën. Respekte çunat e Vlorës, burgu Vlorës. E dini për kë e kam. Edhe ju nga Fieri, respekte. Gjithëve, hajde. Flasim privat.